Allahu me madhërinë e vetë mbasi thotë se lavdërimi e falëndërimi është vetëm për madhërinë e ti, sepse ai është i vetmi krijues, ai e rrit dhe e plotëson çdo krijes, ai i mban dhe i regulon të gjitha botët, kurse për treguar se mëshira e ti përfshin të gjitha krijesat, urdhëron dhe thotë, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ai është shumë i mëshirshëm, është shumë falës e shumë dhurues. Gjithkujt në këtë jetë i dhuron të mirat dhe mbas vdekjes. Në jetën e pasosur, u jep pa mas të gjithë atyre që besojnë të vërtetën. Fahri Raziu thot se fjala Rahmet do të thot u japësh nevojtarve të gjitha llojet e të mirave dhe t'i shpëtosh ata nga çdo lloj pësimi. Pra ai që ka edhe një fije mendje nuk dyshon as pak se Allahu me madhërinë e vet i dhuron të mira njeriu qysh në barkun e nënës, e derisa të vdes dhe e ruan atë prej sëmundjesh e vuajtjesh. Prandaj ai falënderon vetëm Allahun. Megjithse dy emrat e bukur, Rahman dhe Rahim, Zoti Yni ka përmendur edhe në Bismillah për të theksuar se mëshira e ti është shumë e gjerë, i përsërit këto dy emra edhe në këtë sure. Qenia e Zotit Rahman dhe Rahim tregon qartë se vetëm ai e meriton falënderimin, vetëm ai është dhurues i drejt për drejt ose i tërthort i të gjitha mirësive. Allahu me madhërinë e vetë mbasi tregon se ai është dhënësi i të gjitha të mirave në këtë jetë në ahiret dhe për treguar se ai është edhe Zoti ditës së Kiametit, urdhëroi e tha: Maliki Yawmiddin, shpiksi dhe mbajtësi gjithësisë, dhuruesi çdo të mire. Allahu me madhërinë e vetë është Zoti ditës së gjykimit e Zoti botës ahiretit. Në ahiret, zotruesi dhe përdoruesi çdo sendi është vetëm Allahu, me madhërinë e vet. Në atë ditë përveç ti nuk ka pronar tjetër. Allahu është edhe Zoti kësaj bote, por meqense këtu përkohësisht dhe formalisht sundojnë edhe njerëzit, ka treguar qartë se i vetmi Zoti i ahiretit është Allahu me madhërinë e vet. Fjala din, në frazën e lartë përmendur është përdorur me kuptimin gjëza, shpërblim dëshkim, me gjithë se ka edhe kuptimet të tjera si shëriat, bindje, e të tjerë. Gjëza do të thotë ndëshkim për shkelsit dhe shpërblim për mirë bërësit, pra si pas kuptimit a jetit. Maliki Yawmiddin, vepra atyre që kanë sunduar në këtë jetë, do ngjelet si një ëndër, e kaluar dhe për të gjithë njerëzit, vendi se ku do të futen e ku duhet të luten, do të jetë vetëm mirësia Allahut. Zoti ynë cilësoi veten e tij të madhërueshëm me vetit që u përmendën më lart, për të treguar se lavdërimi dhe falënderimi është vetëm për të dhe për të theksuar se ai e meriton me të drejtë të adhurohet. Me ajetin e fundit, Allahu thekson se dita e kiametit dhe veprat për ahiretin janë për të ndëshkuar fajtorët dhe shkelësit dhe për të shpërblyer besimtarët e bindur. Me këtë mënyrë, Allahu i thërret njerëzit në bindje. Ai njeri që beson se do të ndodhë dita e shpërblimit dhe ndëshkimit, ajo ditë e lemeritshme, ajo ditë kur do të shihen punët një për një e do të ndëshkohen të ligjt, duhet pa tjetër të vi në udhë të mbarë që të mos turpërohet para Allahut e para gjithë botës. Kurse njeriu që nuk beson në ahiretin dhe nuk ka frikë prej përfundimit të ti, guxon të nxitoj të kryej çdo punë të keqe e nuk sprapset e nuk ndalohet.